Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendufashi sot në selin e partisë në Tetov realizoi takim me ambasadoren e Gjermanisë në vend, Christine Althauser. Nga kjo parti njoftuan se në takim u bisedua për situatën aktuale, marrëdhëniet ndëretnike si dhe pikpamjet e Partisë Demokratike Shqiptare për dalje nga kriza politike dhe për shpejtimin e procesit të integrimit euroatlantik. Kryetari Thashi shpreu brengosjen për marrëdhëniet e brishta ndëretnike, situatën ekonomike si dhe për ngecjen e proceseve integruese, duke vlerësuar se përfitimet e partive nga politika ditore kanë devijuar tërësisht rrugën e integrimeve euroatlantike të vendit, si dhe kanë acaruar marrëdhëniet ndëretnike. Kryetari Thashi konstatoi se në Maqedoni vazhdoi avazi i vjetër i cënimit të drejtave kolektive të shqiptarëve, që në masë të madhe rëndon akoma më shumë situatën veç më të përkeqësuar politike, thuhet në njoftimin e lëshuar nga Shërbimi për Informimin Partisë Demokratike Shqiptare.